Păi nu. Păi normal, bă, ce schine fai, pe ce-a chine, nu că foie te eu. Foie chet. Uai. Păi cum te coși de ui, poși de ui, pe se vei ce, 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 pui, pui. Ce? Păi, păi, ta mar uin, ta-și te chesti ngui, ne, poși de ui, pe se vei. Uu, pa hong dhe si qeshme, nalja mre sa të, uenjo. Po në tjetër s'kom, pa në qeta, ti ma në të lupin një të abitoze. Lepër se mire s'pom vynë, heç, lepër shumë ta.